Mouse Club është ambienti më i ri për fëmijë dhe prindër që i shtohet qytetit të Shkodrës me vendodhje pas Universitetit Luigi Gurakuqi. Punimet tashmë kanë përfunduar dhe ditën e premte në orën 18 ka sartuar edhe festa e inaugurimit. Kina orë disa herë për me pa këtë ambient, nuk hapet tesh, nuk hapet tesh, kur erdhme gjitha hapet një për sot në orën 6 dhe erdhme. Banon këtu afër? Pa, ndërshu që e ke për kollaj, që fëmija kur bëm sime, ti të vishto. Po dhe mund të pish një kafe, apo jo? Edhe kafe në pish. Ja, gjenon. Fëmija o ti ruajnë për gjeset, edhe ti pi kafe. Për një pi kafe për qepi. E këtë do e pish kafe, përsa ti e kemi arën. Me vjerën teme. Me kë, me vjerën? Me vjerën. Një fluks i madh i të ftuarish te mbushi ambientet e Mickey Mouse, i cili u kthye në vendin e një feste të madhe ku argëtoheshin të gjitha moshat. Janë lokale të mrekullueshme kur ke fëmijë të vogël, janë ambiente të nuk kanë përshkruame, sa të qetënin veten edhe prindi. Po edhe fëmija kënaqen, dhe më thanë, është i vetë me ambjent ku mami edhe fëmija mund të kënaqen bashkarisht. Si dhe mos për prindë, është shumë nevojshme, njërës ta është nevojshme për fëmija, është nevojshme për prindë, ambjente tjela, si që ke onë kohë, edhe të edukatorë që janë këto, dhe kjo ambjente e mërdullushme që janë këto, ka mund si që të merët me fili, që të lojnë pak lëshëm kohë, edhe prindëve ka jeshtë, se ka nevojë ato për kohën e vetë. Kur shojmë atë tu kënaqë, sikur edhe ne kënaqen me ato dhe një pjesë e kënaqësisë që ne nuk e kena pas e shijojmë nëpërmjet fëmijëve. Iniciativën për të hapur një ambient të tillë mjaft bashkohor, por dhe funksional, si për fëmijët ashtu edhe për prindrit, e ka patur djaloshi 21 vjeçar Gerald Lekaj. Edhe pse studenti i rritur në klimën e një familje ku aftësia për të menaxhuar dhe administruar është vënë re dukshëm në ekonominë e tregut në Shkodër, Geraldi ka dhënë prova se është i aftë të marrë përsipër edhe angazhime individuale. Fëmijët do mund të vinë nga mosha 1 deri në 12 vjet. Jena mundu me bëhe diçka të bukur për këtë moshë dhe shpresoj që fëmijët dalin të kënaqur për këtë. Është bukur kur këto ambiente vizitohen edhe nga deputet të cilët zgjojnë tek vetja kujtimet e hershme të fëmijërisë. Sinqerisht, më bëhet qefi që gjërat e reja në Shkodër shtohen, sidomos për fëmijë, se normalisht ardhin edhe ne punojmë çdo ditë dhe mendojmë për ardhmën e fëmijëve tonë. Dhe pse e lumturia e madhe, kujtojmë të rinin tonë e fëmijërin tonë, me ato lojnet tona aq dhe vogla, aq të mushta që i kishim, sot shohim shumë hoshmëri edhe knaci. Po me kene dhe herë fëmijë, kishtë e kanë gjoha malë, kështu kishim bakë shumë a shumë, se sa kina bakë. E urojmë, kënë e tjeme të që kanë marrë këtë iniciativë, që janë dy vlezën që unë e shatë të me knaci, bravo i qovë, edhe në shemë dhe në tyret njëkun edhe tjetë, që të hapin sa ma shumë vende punë dhe të punësojnë bashkë shumë në shëtarët e vete dhe bashkë në shëtarët e tyret. Fëmijët në shoqërinë animatorëve dhe ritmet e muzikës nuk ndalen sa argëtuari. Çfarë të pëlqen më shumë? Lojrat. Cila nga lojrat më shumë? Të gjitha. Mickey Mouse Club do të qëndroj i hapur në të gjitha ditët e javës dhe stafi uron mirëseardhjen të gjithë fëmijëve dhe prindërve të tyre.